që kryinxhinieri këtë anë po. Mi njerë tha, janë vrarë dhe do vritën, tha. Pra është një rezik, thonë, është një që merë për sipër. Është një rezik që merë për sipër. Në mi njerë janë vrarë dhe do vritën. A kemi shtetë, thuj, social, ne që të të mbështese. Po, sepse në punë të vështira, për sa ko që janë kategorizuar në punë me... Familjen, këte... Ka vështirësi punë, ka rezik. Po, dhe një fjallë edhe nuk pjasë. Po, ndërruar që t'ja për dhe durimit. Front, desa që këtë front, o t'i front, o t'i luft. Në qëfë se general parashikojnë, për shumë, dhe ke pasu një luft me një shtetë nga shtetë. E vërtet. Parashikojnë, ka që vetat të hikin, aty s'ka parashikime, Flori. S'ka dhe e konë thonë. Këtë bërë me shkami. Rusia ma mi në Minjera, se pëse o sinjalizu si tërmeteve. E qartë, e qartë. Kështu që ajo është një punë në rezikë shmëri të jarë. Ndërruar durim, po. Jam durim dhere, kam punuar në Pogrades, në minirë që më gurin. E mbajnë më njerëzit se ne ju kemi patur edhe në bised. Kam 15 kam punuar. Par para disa ditësh. Dhe kur lezohë që ajo urdhë i punës, urdhë lufte. Hynje i gjallë dhe një ditë. Po pëse e more këtë rezikë, durim? Nëse ka qenë ka që rezikë shme, përse e more përsi? Nga gjendje ekonomike, sepse ishe nga ekonomia dokë. Në atë ko pagu e shumë mirë? Më mirë se kooperativa, më mirë se kooperativa. Po, kështë bëjnje me jetin e vetë, 15 vitë që i va unë. Kam një pyetje unë, dakord, ju mernit më shumë para, po a që ishin kushtet në atë ko? Qarë mund bëjnë me më shumë para? Shtëpi nuk bleje dotë. Biri gjagja. Pra, ma kupton ku e ka? E kuptoj unë, po në atë ko nuk ishim të qmim me biri gjagja. Me 30.000 lek bëjnë. Bleje shpi private. A bleje shpi private? Bleje shpi private. Me 30.000 lek. E bleje shpi private? Bleje shpi private, vetëm palat nuk lejo hejtë bleje, po në shpi private bleje. Shpi private. Me 30.000 lek bëjnje shpi gjëtë. Me 30.000 lek të vjetëra. Dhe ju e morët këtë rezikë që të kishet një shpi më të mjërë. Sepse ishe unë ishe vetë i 4 në shpi. Unë ju pyesa, unë nuk e kam përjetuar sistemat, dhe normalisht edhe publiku do. 15 ditë kam qenë unë, kanë qenë 5 viktima për 15 ditë. 5 viktima? 5 viktima. Qëfar undodhe? Izuri mali. Izuri mali. Izuri shemja. Sa vjeç kanë qënë? Quna të rinjë, 25, 30, 20, bile kur kam yru më 13 korit e dhjetës. Po kjo është një gabim njërzor, apo si e më ndonëte? Mali, se gjimon mali qërvenakës të tje i vogëri, më bërë një këngë, se gjithmonë atje re artilleria. Të pesh 20 mina më turnë, unë kam qënë minatori specializuar, 20 mina. 3-4, 120.000 lot mali, qarben mali, lot. Dhe atje nuk mërvesh se vetëm gjimon. Mi janë kondicionet me makineria dhe se mërvesh fare, presionet minerale. Po, si që taj kolegu, po lëvizim ju, rruve se keshe me brapa. Bile një fakt, sepse jam 5 këmbëj, ka shkëmbëj të fort, shumë të fort, dhera dhe negative. Në më thënë se ne ishim në përlava, që është e problemi me rezikëse që unë kam qënë minator i specializuar. Dhe bëjnë një 20 mina, me zingjinje 15 tonë. Shkëm po më gjenë, po 20 tonë, jo shko një profil. Të rrushe për gazit metan. Se gazit metan, 5 shuna, u i dojnë i gazit metan, 5 migrat. 5 migrat a i të shkërin. Në më thënë minina të qëmirgurit kanë gazit metan, rezikë më të mafë. Dhe frontet e punës janë të ngushtë. 20 pon do shkosh 80 metro. Qarë përë me 80 metro? Uj po, sot dyshi po, gazi karbonik po, bjosti karbonik po. Lagështia të tëra i këmetët dhe kemi pësuar gjitha to së mundje. Disa i lasë e kina e vrim pakta, si gjazë edhe ato ka njën me gjithë me rikëmërsimi. Kine nuk marrën të tasë gjëpërkja. Unë marrën 180 milion pension, me 30 ditë punë. Kam darë me 55 vjetë me pension të plotë, me kategorin e dytë. Unë uroj që statusit meret për ju si ish minator, po ndërkohë nga ana tjetër edhe gjithë pensionistëve, se kjo është dëshira. Të gjithë të marim, mos ketë pensionistë pa minimumin. Po, e fundit, për të mbyllur. Ne jemi ndarë me 4 grupe. Po. Ne që kemi ndarë me ligjë 7703-15, ne jemi diskriminuar. Edhe uroj që mos të ketë më diskriminime. Se një pjesë të ashtë i marrë... Se më duhet të mbyllë. Njëri do të marrë fjallën dhe të i vendosë ka paku. Po, vetë, tani, thonë për sistemi. I bëtirje nga këtun, Erunjus, Edi Ramës, kryeministri që është, 10 vjetë e gjysë kanë qënë nën tokë, 25 vjetë punë gjithësi, 50 vjetë mosha. Tani, thotaj, kemi ullë moshën.
E kanë bërë 55. E kanë bërë 55, e ke pasur, edhe 1% nuk va jep dhe minatorve, që thot, o status. E nuk është status, o piklar. Se minatorët viden, dalin në pension 55 vjeç, me që e kanë ngrit dhe 5 vjet këta nga 50 vjet. Po, për da ndëllur, qeni. 1% që i japin atë suplementarin, nuk ja i japin në moshën 55 vjeçare, po ja u japën në moshën 65. Minatori që kalon që i arrin 65-at, se unë me baftjarin isha një ditë që 64... Si këtë pension 55 dhe të japin mas 65-ës? Në 65 të japin 1% që në suplementarin, ja, gimi nuk e merë. Mirë, do kemi mundësi, do jeni përsëri të ftuar... Po dy lafe për mua, si me ndoti, ti them dhe unë dy lafe. Po mund t'i thuash, po unë e thash që jam në fund. Si dush, si dush. Do, ju mirë presë përsëri, sepse... Kështu si që kemi parë situatën, nuk është se ka qëndë një zgjidhje e jërë zakonë. Jo, një thirje... E thirje të fundit, po. Një thirje të bëjë kryeministrit tonë. Në këto 34 vjetë, je kryeministri mëj pushtetëshëm, që i ke gjitha pushtetet në dorë. Tu që je ndërum, po në dhe status në minatorit. Të gjithë... Jo më e ka dëtyre, që është ndërruar, se pasu i marrim gjithë nga gjithë petia. Të gjithë kanë thënë se do t'a japin, së ne kanë banë. Ta ne ti... A i ka premtuar të reja. Mirë, dëshojmë se qërë do të ndohë. Dëshojmë se qërë do të ndohë, se jemi edhe afer periudës zjedhore. Ne qimë nga 25 vjetë, gjatë unë 30 vjetë. 5 vjetë më i këpani kur këshu. Edhe ishë kooperativa 16 vjetë, 1 vjetë, pun 8 vjetë më ka nikur pa gjifare. Këtë drejtë. Edhe unë marë 18.000 lekë, që është absurdo që punë. Punës një njërë, një kooperativist merë 200.000 sot. Sepse ka paguar 25.000 lekë e poshtë. Ndërruar durim, ne u përpoqëm t'i tregonim që gjitha, aj sa mundemi. Ne s'kemi punë me politike, ne jemi zero politike. Ne kemi thënë që kjo nuk është një protest politike, kjo është protest e ekonomike. Të falenderojmë? Kjo është ekonomike. Mos së ketë pension. Falenderit shumë ju, falenderit shumë krejsi gjithmonë, mos më lëvizni.